ești concorrentja e përputhën. Aristela, Leka, ka bërë së fundmi një bashkëbisedë me ndjekësit e saj në rrjetet sociale, të cilët i kanë bërë pyetje të shumta në lidhje me ish konkurentët e përputhën. Subscribe channelin Shqipe që në të informoheni të parët me lajme nga showbizi. Të shumë kanë qenë ata që e kanë pyetur nëse është në një lidhje me Mevlan Shabën, pasi së fundi po qarkullojnë fjalët se ata të dy janë bashk. Por, e vërteta nuk është as pak ashtu. A jenë lidhje me Mevlanin, sepse po dalin shumë lajme, i ka shkruar dy kush ku Aristela përgjigjet. Jo, jemi thjesht shok. Njerëzit që na njohin nga afër e din këtë gjë. I është përgjigjur, është konkurentja e përputhën një fansi tjetër që ka qenë kurios të di se çfarë po ndodh me Sasaj dhe me Vlanit.